Ditëshmëria e njeriut me natyrën është e pandashme dhe në raste kur një pjesë dëshiron të themi të ndohet, ndoshta është e pamundur, nga që natyra mjedisin a përvetson kafshët të cilat i takojmë rreth veçarke kështu me radhë. Nisur nga kjo, dashamirët e kafshëve dhe natyrës e rikthejmë edhe njëherë kujtesën në lidhje me një ngjarje e cila ka ndodhur para 2 vitesh, e që për tem ka pasur 3 arinë të cilët kanë jetuar në kushte të tmerrshme në Shqipëri, por që me iniciativën e organizatës e cila funksionon tek ne pylli arinjve, kanë arritur që këta 3 arinj të kthehen në Kosovë, të vinë në Kosovë në fakt dhe të rehabilitohen. Gjëja ka ndalë. Ndërkaq, e rikthejmë të histori për një fakt të veçantë. Për njërin nga këta 3 arinj të kesh trajtuar, sot do të bëhet edhe një promovim libri nga shkrimtarja e fëmijëve, shkrimtarja nga Shqipëria, Shtrovena Rozhani, e cila protagonist kryesor ka Tomin. Tomi ishte njëri ndër ata që ka jetuar në kushte të tmerrshme, i trisht, me gjendje të rëndë psikologjike, por që fal iniciativës së kujdestarëve dhe atyre të cilët kujdesen për arinjt në kuadër të pyllit të arinjve këtu në Prishtinë, ai është në gjendje shumë të mirë sot. Dhe nisur nga kjo, neve ishim kurios të shohim më afër gjendjen e tij, që e kemi pasqyruar përmes një reportazhe që ju do të mund ta ndiqni tani. 2 vite më parë, ne ju patëm prezentuar njërën nga 3 arinjet të cilët u sollën nga Shqipëria në pyllin e arinjeve. Ajo ishte Gjina. Ajo edhe pse është vendosur në një hapsirë shumë të madhe se ka fazi në cilën kishte jetuar për vite të tëra në fillimet e saj, pra kur u vendosë në pyllin e arinjeve, akoma bën televizje të cilat ishin mësuar nga të ashtu quajturit pronar të saj. Lëvizjet e saj të shpeshta, ulurimat që lëshon në ndërko, janë mënyra e saj për të treguar se sa e friksuar edhe e stresuar ishte. Nisur nga kjo qëndje, historia e saj aso kohë ishte tejt e trisht. E që të njëjtin fat, e kishte edhe Tomi, i cili bashkë me Gjinën dhe Pashuan përjetuan po të njëjtën gjë. Ju themi se historia e Tomit sot është bërë frymëzim edhe për shkrimtaren e fëmijëve Rovena Rozhani nga Shqipëria. Tregimet e Ariut Tomi nga sot do t'i gjeni në librin e saj, Lëndina e Arushave. Me që për Tomin po shkruhen libra, neve u bëm kurios ta vizitojmë atë se si duket gjendja e tij sot, i cili në pyllin e arinjeve u soll para 2 vitesh. Bashk me stafin kujdestar të pyllit, unisem për tek hapsira e ti, e cila posedon jo me pak se 1 hektar vend, në të cilën hapsir është vendosur ai bashk me shoqen e ti Hope. Si pas përgjegjësve të pyllit, vështirë se do të atakojmë, me që Tomi, nga traumat që kishte kur u vendos këtu, vitin e kaluar s'ka hyrë fare në gjumë dimrorë. E këtë vetë, si shduket, e ka marë mjaftë mirë vetën dhe ka gjetur qetsin e ti. Këtë e vërteton edhe fakti ku përgjegjësit e arinjeve thonë se ka 3 ditë që kujdestarët se kanë takuar fare Tomin. Tomi! Tomi! Hop! Në këtë formë, tentuam me taku Tomin, edhe për cilin kemi ardhë sot me bo këtë vizit të këpylli arinjeve, por si duket është e pamundur me po. Ta shosh koha kur arinjve të fillojnë me qenë shumë për tacë edhe fshehen në përshpjellat e tyve. Unë jo e përprovoj që 3 ditë me taku Tomin, dalë me një kamerë, me marë foto, së ndoj video tyve, po që nuk janë jashtë. Kështu që unë nuk provoj me i thirë, përshkak se kam dëshirë që ata me qenë qetë edhe me qenë gjumë, po që sot për juve deshtë me iftu, me dalë jashtë, po që... Dhe Tomi nuk ka shenja se do të shfaqet. E ne këtu, po ju njoftojmë me këndin ku janë duke qëndruar 3 arinjët më të rinë në mosh. Ata janë Ema, Oska dhe Ron. Po, atër janë 3 arinjë që i kemi matrit këtu dhe ndithë rasim këllysh.
që po që më thash nuk janë tashmë kish. Këta janë tek ne qysh në vitin 2014, në mars vitin 2014, janë shpëtun nga një shtëpi private, nuk kanë qenë të mbajtur në restoranës e diçka tjilë, përshkak se kanë qenë shumë plysh në atë kohë kur i kemi marrë në vloget. Qëfar mund të i kemi marrë? I kemi marrë rreth 2 muaj të ri. Gjatë këti shtegu, është e pa mundur të kalosh pa undalur tek se cili ari që po shfaqet këto, me që si që po nga tregojnë përgjegjësit e tyre, se cili është karakter në vete dhe tërheqës në mënyrën e vetë, si që është fjala për arin e mormë që stafje quan si më simpatiku i pyllit. I bukur apo jo? Këtu e kem Arin. Ari është një ndërarit më të ndishëm që e kemi të parku. Ky pak nuk i pëlqen shumë me qenë prezent në të situata ku nuk e një mirë terenin ose njerëzit që janë pranë ti. Është një ari shumë i bukur, është një ndër më të mormit me ngjyrë pak më të mbyllur këtu te parku. Edhe i pëlqen shumë uji, po që nuk noton. Po aq e bukur dhe tërheqëse është edhe Kasandra, e cila si pas gjitha gjasave, ka vendosur të kaloj dimrin mu në cep të shpedhës e vetë. Këtë parashikim e kam për gjetësit e pyllit, të cilët thonë se Kasandra është shumë pasive, gjë që si pas tyre, kjo situatë është brenda suazave të normales. Arsyeja e vizitës son në pyllin e arinjeve, pra ishte historia e Tomit, i cili u bë personazh për librin Lëndina e Arushave. E Tomi, në fund, ditit na befasoj, a i paprit mas u shfaq. Kune patëm rastin, shumë shkurt ta filmojmë me kamerën ton. Pasi që, si shpo shihni, a i po ikëm prap. Mirë po Tomi, ka një histori shumë të veçantë, për cilin ne do të flasim pas pak qastësh. Edhe pse humbëm shpresat për ta parë Tomin, por ai pa pritmas na u shfaq. Kështu që na u bë qefi që arritëm ato pak sekonda, mos me thonë minuta, që Tomi ishte para nesh, nga që vazhdoj me ritualit e tia, nuk e di se çfarë bën tutje, por kështu që Albana do të na njoftoj me detajisht, nga që, si që përmendëm edhe më herët, për Tomin do të flasim sa i përket historisë të të dhimshme që ai ka pasur para se të vinë këtë pyll. Po atëherë edhe pse unë për 3 ditë në radhë kam dalë, kam kërku, po që në fakt nuk e kam thirrë për shkak se s'kam dash me shqetësu. Atëherë Tomi duhet të ju falendron njërit nga kujdestarët, për shkak se arrin tan fatmirësisht njohin zërin e atyre që kujdesen për ta. Në këtë rast, nëse dëgjojnë që dikush që i çon diçka shumë të mirë për ushqim, i thret, atëherë nuk pritojnë shumë medalje, edhe pse Tomi ishte kogja i ngadalshëm. Edhe vazhdoi, nuk qëndroi gjatë. Po, ai sigurisht në momentin kur e shet që nuk është ai njeri që ai ka prit me po, atëherë ka me vazhdu, ndoshta me e kërku ose dhe për me u këthy prapë në vendin ku ka qenë. Mirë po, ju për Tomin keni edhe një ekspozit, që në faktikisht keni një promovim libri të një autore nga Shqipria, e cila ja ka dediku pikrisht këti personajë, me që ka një histori shumë të veçantë, histori të dhimshme. A mund është me në njoftu Albana për historinit? Po, atëherë, Tomi është një ndërari që ne kemi shpëtu në Shqipëri në vitin 2016. A i ka jetu në një restoran, nuk të kujtohet sa emri restoranit dhe i vendit ku i kemi marrë. Mirë po që Tomi ka qenë në një kafal shumë të vogël, i cili është ushqy kryesisht me raki, birë, dhe pëthonë, ka qenë një ari alkoholik. Në kohën kër ne kemi vepru për me shpëtu Tomin, ka qenë pëthuise në momentet e fundit të krizës e ti nërvore, përshkak se në atë kohë dhe Daily Mail ka bo një uthtim në për Shqipëri dhe ka marrë pamje ndryshme të arive të bajtën në përka faze, dhe Tomi ka qenë një ndër arin që ka qenë i kështrajtum edhe dhe në atë moment sa që ka provu me lëndu dhe vetën, duke ka fshu dhe duke provu me i hek të ushtadhe copat nga trupi ti.
Ne tomen kemi vepru nëse nuk gaboj në gusht vitit 2016, pastaj është kamar një muaj kohë derisa është rregullu dokumentacioni dhe kemi sjell në Prishtinë në shtator vitit 2016. Kanë qenë disa muaj gojat vështirë për neve stafin që kujdesemi për arin, për shkak se një ari i trajtu me alkoholik, edhe në momentet kur ti ofron një jetë tjetër që ka me marrë një ushqim shumë të shëndetshëm, një kujdes shumë atë mirë, për Tomin ka qenë shumë stresuse në atë kohë, gjendja ti mentale, po them, ka qenë një zakonisht e keqe, për shkak se gjatë gjithë kohës ka qenë stres, sikur në nervozë dhe agresiv nga njëherë, mirë po që ka marrë ndoshta rrëth 3-4 muaj ko, deri sa Tomi ka marrë vetën, me ndimin e disa medikamenteve qetësuese që janë përshkruar nga veterinarët lokale dhe ata ndërkombëtarë me cilët ne bashkëpunojmë në Gjermani. Edhe tani Tomin e kemi shumë të lumtur, gjendja e tij sot është shumë e mirë, krasu me si ka qenë në fillim dhe në sektoret e vogla ku kemi bajt sot, Tomi jeton me një ari tjetër, si që përmenda femër Hopin, jetoj në një hapsirë shumë të madhe, rreth një hektar, ku ka shumë druj, ka hapsira ku mundet me ufshe, ka shpellën e ti natyrale dhe artificiale për cilën ne jemi kujdes me punu. Edhe Tomi, po më duket që si vjetë kam qenë hera e parë që ky kam shku në gjumë dimrojë për shkak se 3 ditë nuk e kom pa, a i sot du shfaq shumë pak, po që me një herë u këthy, edhe këto janë shenja shumë të mira të rehabilitimit të kafshëve të egra në përgjithësi. Ne kemi qenë shumë me fat që kafsh që i kemi arin që i kemi sjellë këtu tek pylli i arinve, pothuajse në vitin e dytë të dimrit ata kanë fillu me gjumë dimror. Për kundër faktit që Tomi vitin e kaluar nuk ka flejt as pak, për shkak se ka qenë në atë lloj stresi edhe i traumatizum gogja shumë, po që me ndimin e medikamenteve në atë kohë, trajnimit nga kujdestaret, një shujtë shumë të shëndesh me të ushimit, kujdesit veterinar që kanë çdo muaj dhe çdo vit që i nështrohen anestezionit edhe kontrolohet komplet gjendja tyre, a i sot dhe gëzoni shëndesh shumë të mirë edhe një përmirësim shumë atë. Me që jemi në hapsirat e brendshme të pyllit të arinjeve, e pam të rrugës të fokusomi edhe në hollin e kësaj godine, në për të cilën kalojnë të gjithë vizitorët që duan të shohin arinjt. E në këto hol, tash e sa kohë hapur ekspozita me punimet të nxënësve nga shkollat të ndryshme, ku të gjitha këto punime ju dedikohen arinjve. Hapsire kemë një ekspozitë fotografive, pikturave që i kanë pikturu disa artistë të rinë nga universitetet, mirë po edhe nga shkollat fillore dhe të mesme. Ka qenë një projekt që është financuar nga Ministria e Kulturës me i mbledh njerëzit komuniteteve të ndryshme, është quajtur Arin Bashkoj Njerëzit. Edhe në këtë formë ata kanë ardhur me disa piktura shumë bukura që ne sot i mbajmë vazhdimisht si ekspozitë për vizitorët që vinë tek pylli jon. Në të njëjtën kohë, po fokusohemi edhe tek qendra për edukim mjedisor, Thesaret e Natyrës, ku fëmijët e grup moshave të ndryshme sfidojnë veten me pyetje nga më të ndryshmet sa i përket natyrës dhe mjedisit. Po që edhe një pjesë tjetër e ekspozitës, e kësaj sale përdoret si pjesë edukative, e kemi një koncept që ne quajmë si treasure hunt apo gjetja e thesarit, ku fëmijët të shkollave, mirë po edhe familjarë që vinë me fëmijët të tyre, kanë mundësi me e luni loj kuizi, ku ata duhet i plosojnë disa pytje, në rrasë se përgjigjet e tyre janë më shumë të sakta se sa të gabume, atër certifikohen me një certifikatë si herojnë të natyres, edhe fëmijët në atë formë gëzohen shumë, edhe po së pëzgjoj që kërshkojnë të shpitë të tyre, atër kanë me bartë informatën që ne sot e kemi mësu këtë, apo e kemi pa këtë të këpyllë jarime. E në qovë se ju keni ndarë mendjen të ndani pak ko dhe të bëni vizit pyllit të arinjeve, përveç që do të ma gjepseni me bukurit e natyres dhe mundësis për të par arin nga më të ndryshëm, ju do të keni mundësi të kaloni pak ko në ambientin e bukur të këti restauranti, interjeri të cilit ngërthe në vete shumë elemente nga natyra, ku ne besojmë se këto elemente do t'jenë shumë të dashura dhe të pëlqyeshme për ju e sidomos për fëmijët tuajë.